Ti erde me prender da subì, ma ire ti ne vale rene ca. Io sei forte da suria, io asia asia senda. E a puxa do murcho piloto mezzo rima l'erro in cittaderin Nekte pranbe Ta dis sa shum të dua Djali dashur Pran te jemi e mbeq Me lumë të rrë Ja, sa i fort është dashuria Jo, asgjë, asgjë se nda Me hire ti në dite mi Më zbardë më në gjithë si e mërinë të Këj kusha është qëmë qërëj nga sytë? E po, ndoshta është nëndi vogël, baba, i luan me pasqyrë. O e këto gratë e sotme, zdi një qëmë, i qëmë ka në majtë mjurit pas balur mirë. Baba, i ka unë miru papshim. Pa dana me ku i ikën shtu? Ditëve të fundit, ka patur një mobilizim më të madh nga të gjithë antarët e kooperativës. Është dalluar veçanërisht sektori i qendrës, ku punon brigada e 3 dhe 7. Ne besojmë se ditët e mbetura do të dim t'i kthejmë në ditë sulmi.
shtabi i uron fitore volejbolistëve të ekipit ton që përfaqësojnë rrethin në kategorinë e parë. Po Blerta, shtot. Do fitojmë apo jo? Atë do ta thot fusha. Po si në formë Blerta nuk ka të thot fusha. Po shqyrë që janë këto ndeshjet se, do na thashin sytë. E shoku përgjegjës, si janë rezervuarët. O po rezervuarët plot janë, po shti beju një shkreti që në beda bosh. A maleti, unë plak dhe për jetër ferëm dhe të. E po beqara, do mbajet një qika i, do e mos do mbajet. Po s'ma nga një ferë, se një ferë o ke vineve. Na ferë, dizi një. Me karra një punë në lehte, la cinturat prej zilise, me riplot o shoqeni, rezervuari dashurisë. Birre kesat plot me uje, mushin dhe në rezervuare, njën bemishte e njën krure, po ta hesh fero beqare. Tranda filin e se vetase, do me njëz fero bandini, Hege putte me spaqese, per një manu qa që prili. Tullo, tullo, ferro djali, per që qupa ti zumali. Tullo, bre, ferro jarani, per një nuse tu do gjani. Sme kuptojnë shoqeni, si adin vlera tranda filit. Kur vjen lefta pularise, ta kja për zemra bandiri. Mu pën syt fil qan bakeri, me shkoj dita në stadiume. Tu me prefero qakeri, o pun pak e fjale shume. Tranda filin e se vetase, qdo me njës fero bandiri. E ke pun dhe bez bashese, per një manu sha që prili. Tullu, tullu, ferro diali, per t'i qupa t'i zumali. Tullu, bre, ferro jarani, per t'i nuse t'u do gjani. E shikon, Ulberi me shtetendit. Lefta. Urdra. A, u fero filove prapti. Lefta. Urdra. Unë duhet t'jap të lule që e kam ruajtur për ty. Faleminderit, fero. Lepta. Urdra. Zbraze, Fero, zbraze rezervuarin tënë. Lepta. Shumë e bukur. Ti nuk e kupton. Po që të kupton? Peso, nuk di si ta them. Po thuaje. Un po digjem për ti. Peso. Po. Po digjesh vërtet? Shumë
Urime, gjathemi. Urime për blertën që në dha fitoren. Po, me qim të kove, e kam një halë. Qalë, gjathemi. Do vi të them nesër, në zyrë. Mirë, po të presë. E po miru pafshin. Miru pafshin. No, po ti këtu. O, se mio. Po ja, dhe mi vëllaj. Thasht bizedoja një herë me këtë kryetarin për një halë. Pas ka dhe ti halë, e? Po për njëzit jena do të flamosura. Ti e di që nuk ashtë ti pa halë edhe mi. E di se si e kam punë. Ti e di që djali të shim lirojt në ushtrije. Ah. E një zënat e kam sure i shu teknikë radiosh edhe televizorësh. Po i regulloj një vend andi nga qyteti me të sebe përshkoj edhe unë bashkë me te. Andi nga qyteti ja kam marë anën. Po kësa këtu nga fshatis po ja gjej dot. Piske paske. Jo, jo, këshu sa mblat kotë moja se një dit do t'i mbushet në andi asaj. Se shdo njeri të mi vlaj e ka nga një anë. E zore sa t'ja gjeshtë që ka ta anë asaj, po. Po ty, shtë paska si elë sotë? Unë? Unë ka thirur vetë. Jo, tha se mos kishe në një halë gjithëm, se këshu s'para i vjen zeri kësaj kryetare sonë. Ja, marë jasë, nuk është ta që keqe. Ku, këshu nga kashta të vëtje? Nga kashta jo, nga kashta hu është... Falem denit. Lefta në qore keni lënë mbledhjen e rinis? Sot në orën 5. Do të vi pa tjetër. Si jeni gjithëmi? Falem denit mirë. Ju mirë? O, oh, anë suka. Këdroni, hyrë një brënda. Hyrë, thëmi, vlaj, hyrë, me të kathiru vetë. Ja, ja, rralë është rralë, urdër. Sa i mirë, ja, i bekuar, sa i sirë, shmi. Po? Me le? Eja, o, neja. Erdo unë. Pra, ti? A, qke? Mëruan, po si nuk u binde një herë që anëm? Sot njërzia nga qyteti për nga vinë u fshat, ndërsa ti kërkon për sëri që ti i kërë. Po një kërëtare, po një jamë më e gjamë, po një jamë... Mos e zgjatë, kjo punë ka marë fund dhe pikë. Mirë më i shogjene, për këtët kemi zgjede kryetare dhe i gjitha të gjoshet në qashë halën... Për këtër, Moseja, nuk të presë ma. Pushta ka parë hajirin të i gjitha shikoj unë më i shogje. Urdhra. O, gjatëmi, e, ullu. Ha, gjatëmi, po blertëm se se ke marrë me vete. I thasht e vinde po kisht turp. Ere, kryetare, nuk e djarëshime nga qëzit. A, gjathemi, mos na ishaj blertën. Një blertë kemi. Një kemi, o kryetare, një kemi. Po, edhe ju ujtë në zjarë për te nuk e keni vend. A tjel stala ma keni nën. U këput vajza gjorë, bam në punë, bam në sport. Ju hiq, pa veshën shurëdër e kini. Si bët i vend për qenë kësaj vajze. Po vinë kej, gjathemi, por blerta së shankuar as njerë. Pastaj njerëzit lusin që të punojnë tek stallat. Vërtet lusin, po ju vetë thatë, një blertë kemi. Unë erdha se kam dëgjuar se është hapur një vend atje në laborator. Pas ja patët premtuar kujt? Jo, gjatemi, s'ja kemi premtuar njeriut. Por aty duhet një agronome me shkollë të lartë. Që të mos mbaj kotë me fjalë, blerta nuk e ka shkollën e lartë. Prandaj nuk është pra atë vend. Se ka tani, po, dhe ta ketë batutje. Kur ta ketë bisedojmë, gjatemi, tani nuk bëhet gjë. Kur t'i zdihet vendi, që t'me thua që i ka shkoll, po nuk kemi vende. Edhe këte e gjete, nuk ma priste fiqirit. Kujtoja se kam lene edhe unë edhe i me biti shka. Gjathemi të lukën. Nejse, falim derit. Rotul, siam qip me mjall por
fërere paramak, thumi që mnulli më dhëmë si plumi, shko e thumë, ajo e ka. Jam unë të fletë puna vetë, më pare emrin e zën gjithmonë, të gjithë në fshatë kur thonë emrin e blerdë, nga gazi këja zë dhe këmëj. Se moj kush jam unë, njeri pa blerdë, si e leht. Ndryllore ke? Jo, mor baba. Ndryllore ke. Iq mësë zgjat. Do të njaki. Po nuk kam gjë, mor baba. Kotë shqetsohesh? Do mës do shqetsohem. Po si do punosh tani me këtë këmë, maj vajzë. E majnë venin bosh, atje në laboratorë nuk të ven ty. Po unë nuk jam agronome, baba. Agronome nuk je. Ama pjesh gëzën, ti ngritë në kategoritë parë. I di si mbajnë sportistët atje në qytet? Si mbajnë. Ha! Në pëmë të dorës i mbajnë. Nuk është e vërtet. Sportistët e gjitha ekipeve punojnë 5 orë ashtu si dhe ne. Tani do të marrën vesh se kusha ka nevojë njëri tjetërit. Sikur nuk e di unë. Erun për nëjë tjetër atë vendën nuk të dhe në ty. Po nuk rëgullove nëjë vend për të qenë tani ti do më plakësh në stala me lopët. Unë nuk kam do një ankesë për vëndin e punës. Baba. Mos flasim më për këtë muhabet se po bëhemi gazi botës. Nuk më kanë rjallur mua që të më mësështi. Tani shtriu dhe rrje prit dersa të virmë e mua në suken. Baba! Ska baba, kështu them unë dhe pik! Po pas tërvitje do bje nga forma! Me e tërvitje në shtëpi! Regulloni. Po blerta vajza, ku ashtë? Nuk e di. Fillojnë, vazhdojnë. Shht. Po vinë. Eh? Po vinë. Kushko? Tani neri me vajzat. Më tani e shpejt. Më tani e? Shtriu ti vajzat. Shtriu ti shpejt. Shtriu. Baba, po të shtriu. Hapaj, shtriu aty. Shtriu, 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 shtriu. Shtriu mëj. Ja, pasur. Ja, pasur atë. Ja, shur. Ja, shur, ja, pi. E ka ndryllu keq kemen. Më duke si kalle temperaturë. Ashtu? Ha? Lere mos pyto trenjerë, se si ka shpëtuara e vajzë pa ju bërë kama cop-cop asu se marrë të dhesh.
E ka shpëtuar zot natyra dhe të temë. Gjë parënësi. Papjo. Iri ju si veri ju e thëmi fëllaj. Ne, o vajza, pa vajzë, pa vajzë, a vajzë e zotë frimën të shkretës, a vajzë. Kushe ka ledhur? Furë që shkete furë. Drita, flagë e një ashtë, dhe ju lutëm të thirë në mjekëm. Mjekëm të. Të shivu në këtërë nësë farë që. Qëfar ka ndodhë? Më duket se ka thyrë peshku në korizi. Po mua më thanë që është elmuar. Thonë se është rëndë. Ka pretëmëndja. Po të mos ishte rënd, nuk vinte doktori me një frymë. Si është i ziu njëri. Tani, pasaj si e? Ka përshpëtuar valë? Si edhe nuk ka përshpëtuar. Po nuk shpëtoj blerta, voliboliun mori fund. E, doktor, si është? I dhash 3 ditë pushim. Se nuk thua që qenë këtë putë në mes. Iso pletër. Letër? O, ra, ri, i, mi, zi, taf, dhe, nëntë, dhe, në, dhjetë. Amanët këgjën hape vetëm një minutë, amanër se zbëhet qameti. Qërë që i ku se në shorloj. Tanile të marrën vesh laboratorin. As kolonje nuk kanë për ta mundur. Maj, pa shfar ban atje, maj? Tërvitja. Pa na sheme të avanin, maj? Vetë nge do ju të bëjë tërvitja në shpi. Psst. Nëzire, bibiloshi. Nëzire, ortashde? Nesër zhvillohet etapa e tretë Durrës Peshkopi, etapa më gjatë e rrethit ciklistik. Volleyball. U arritën këto rezultate. Dinamo 17-tori 3-0, Flamurtari Skënderbeu 0-3, Studenti Partizani 2-3, Vllaznia Ylberi 3-1. Ha, shikon, bëjnë apo s'bëjnë pa aty? Tani le ta marrin vesh. Kanë apo s'kanë ndonjë vend për të qenë? Baba. Unë nuk kam kërkuar dhe nuk kërkoj vend tjetër pune. Më vjen shumë turp që i la shoqet në Balt. Në Balt kanë lënë ata ty. Kanë lënë mes Baltës e bajgave.
Po ti ku shkon më? Mbaroj raportin, baba. Cep të syrit, rese bukur si një flutur. Bëj të heq po s'kam dëshirë, los me mua rese bukur. Ky është djeli dashurisë, që t'lodron ty mbi fytyr. E kam zbritur lart në qeli dhe ta qoj me një pasqyr. Ja, si na shikojna fusha dhe ti vale saja, vladi freskët për shpërina, qonë dhe sjel dhe qpjallë të mirë. E nga lark, e nga lark, tjeli na vështron me ga. Veç po dal nga skuta, marri peti ma sjell mar. Kundu shkundu uhan suta, i ka fshati sa ma par. Ishko fjalla për më kasës, ma kushia për pitoj, i pusmika të kryharës, pesh për gullin kryte qaj. Ishko fjalla për më kasës, ma kushia për pitoj, i pusmika të kryharës, pesh për gullin kryte qaj. Se për vete më kasën lakun mirë do t'ja vërtis i prishmendje nia vajzën për kushririn e hujtis. I apni pine kretares, që qytetin si kurrej. Gjithë krahina më ka njohë, sot të talin më nga cojnë, për që ras të heca nati, as të kres të të nevoj. As ka qeq po tal nga skuta, marri feti më sjellë par, kundu shkundu uhan suta, i ka fshati sa ka par. Sa ma par. Te shohë të mërzitur, a themi? Që të bësh, kështu ka jeta, heri gëzuar, heri mërzitur. Ti, gjbere, regulove gje? Jo, jo, i vajta një herë në zyra saj kryetares. Mirë po, ajo më hapi një muhabet që ka të bëj me ty. Mua? Ti e di që ajo ka një nip në Tiranë. Po, mirë po, asaj ka vajtur mendja për të mirë. Ta shikje, saj repte është mirë po zemë, nuk e ka vajt keqja, ma. E ati në Tiranë, edhe Blertën e regulojmë në një skuadrë të mirë, më në i Dinamo. Po, thua i di, shëllaj mbushet mendja ati, nipit.
Ajo ka shumë me qef të krushti. Mirë po i vinde zorë këta të ashtetet. Ha? Si tua, të ngasun këtë muhabet. Po ti eshti dakord të më kënesë njëse për në Tiranë. Mendoj, mendoj. Mendoj e mirë këtë muhabet, mendoj e mirë. Po e kam thënë, unë i shkreti, unë e kam thënë. Një kryetare kemi neve. Farda në zyre, farda në are. Po ti arove shpil fare, vë i shkreti. Kërër të madh paske sotë, uan. Filove nga furqe ti. A, më bje shumë keq. Po pse, lustra gjipë më bëndi mua? Jo, po thash. Jo, po, hiq më së duaj. Një gjithë. E di si esh puna? Hmm. Unë kam dashur të jemë diçka, tak mua betë. Një po hasotë e nesër, asë në betë nuk e di se si më ka dal nga mendja. Filove prap nga muhabet e ti. Dëgjo. Ke një zakon ti që nuk shkon hiçfar. Po ti je mirë më i urua, po ti je ke zemën flori më i. Mirë po e prish për 5 para spec. Pa mbaruar mirë tjetri që çel me kam të parë. Po e prish, o e prish. Se e di se çavas do të marrësh ti kur fillon nga lajka. Si, ti e di. Po më thua çavas do marrun. Çavas. Atë të qytetit. E, po e shikon ti nuk e di ke? Prandaj të thash unë, dëgjoje një herë tjetrin deri në fund, pastaj fol. Mirë pra, po të dëgjoj. E po shikoj ti po më vush mendja të dëgjosh një herë, kryetare. Si shumë po e tjerë, uan. Po e tjerë, uaj, po e tjerë, se nuk e kam të letë. E ti se si e shkumë? A i themiu i shkretë, ka nja. Po mirë, që pun ke ti me halë me themiut? Prap kjo me kam të para. Unë kam halë e themiut, më i se nuk të thotot vetë. I vjen zorë me të shkretë, dhe ka të drejtë, më i ka të drejtë, se prindje ka të vështirë të flasi për të birë. A i do të fejoj, vajzë. Po mirë, më le të fejoj, ku se pengon? Jo, nuk e pengon njëri gjam, po unë thasë kur të plekjeroni mirë bashkë të punë. Se aji do të fejoj vajzën me nipin tëmë, që është në Tiranë, me Mirin. Me Mirin? Mos të nga trota një këto punë. Ne bletën shqytyr që e kemi, po i ku ajo merë fundë skuadra. Edhe merë fundë edhe s'merë fundë gjanë, po unë desha të themë se vetë vajza mendonë për Mirin. Ka menduar që atere kur ti i thoshe nusja e Mirin. Oh, në atere bëja shaka, ata ishin të vegjel, ua. E, ishin të vegjel, mirë po ajo fjallu mbeti gosht në zemër atyre. Ta shti urritën ata, urritën dhe gosht në bashkë. Unë di që është mbyllur kjo muhabet. Ah, më i kryetare, po vajzat që e kam, më. Edhe kur duke se kur e mbyllin, prap hapur i lënë ato shejtane muhabetin. O, uan, që futesh kotë këtyre punve? Po mua më futën këto punë, më i kryetare. Vetë themi më hapi këtë muhabet. Qa ti themu në të kështë? Qko se ti thuash, Serinia i zgjidh vetë këto punë. Ashtu do bëj. Jo se këshu, as ty as vetën time nuk e ngatërojnë në të meseleo. Mire geti. Uano, uan. Uani. Ka fero? Duhet më ndimosh pa tjetër. Pse? Si ke halin? Pa ja. Turpësht. Nuk duhet më kaloj moshe. E mora vesh, e mora vesh. Do nuzet, ja? Po. Po mirë, vla, po. Kyshe do nuzet ti. Tjetë e bukur. Tjetë e shëndetshme. Të ketë edhe një punë të mirë. Të ketë mbaruar edhe universitet. Universitetin? Letë mos e ketë mbaruar, se edhe unë nuk kam dërmën të bëj. Vurën si ketë madha, Fero. Si ketin tash përblejon, ti folë. A, Fero, kështu të thata nuk pranon uani. Sa atë ko që u liri unë, se më ngesë në pytë mojo, po... Po ti jetë kështu të nëjnë peshkeshtë vogël, këta kemë si kujtim. Hajde se për e prënoj. Na julë pak atë sopë në ty. Këta? Jo, atë në mesë. Këta? Kjo po,
Po, kjo është aman për kostum. Sa duhet për një kostum? 270. Pa. Prej e fero. Mirë. Prap kostum t'jo fero. Po qap të marë, fustan. Jo, thash. Bani, mos harom t'jams. Nuk haroj, orjo. Kjefi ma ka left. Po që ke, orjo. Oh, pa te kam t'kollash me fare, unor. Dijal, bani. E disi... Hare, një tjetër. Një tjetër. Jem për vellohe mu, nuk ka uj ah që me shuan, ka karist një pula moj, se e gjeta ku në gruan. Po me vjen fatin e der, sa jam i gëzuaro, ty uan ta ti për ner, njehem i martuaro. Si e plak si ma kësir, sot ti qenke ka që në qef, ku i t'i thua zemrit e moj, plakull t'i e ku e shë. Të gënjen moj dukuria, o t'i nuk ma t'i takati, kam i zjarë këtu në gji, që ma shton qëtë dit me rakun. Nuk marrë thëmë dërë paprik, 100,000 a 200,000, thuam fero mos ki frik. Banke shtetit nuk jam unë, dhe bagje, qka mën kam. Do të vite marrë të shtunë, folë moj lefta, folë moj gjanë. Êshtë shpedal të mejtojmë, kam kaq shumë kandidatura, janë tre djemës me lënë me hotë, qdo më njës presin dhe ura. Ti të rëndjenë më dhe unë tri quba, që me presin lartë e gvreshta, kush të merë ty moj dicez, e po kush të merë ty lefta. Unë u pëfsh kurbanin urit, që më ndrin vetu dhe sy, s'më ka i kur kohë e burit, fero kur s'të marrën ty. Dale moj lefta ku iken, se për pes vera qaka, po bo këmbet me rëshqiten, sa u i ftof që ka, që ka. Të gjeta. O, Krushku, po është të përmbysim o Krushkin a erdhe? E po Krushku, për Krushkira do të vi, përse do të vi? Urdoni. Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Urdroni këte, urdroni. E kam thënën, uani nuk në haron edhe. Jo, më jo, për të haruar nuk haroj, po punët nuk të lenë. Ndaj njërin nga njëri ju. Ajtë gëzuar. Gëzuar. Të dhësë në mirë. Dhe mirë se na erdhe. Edhe unë për të mira kam ardhur. Ti juan të mirat ku do që ti jenë. E, po këtë radhë nuk e kam gjuajtër vetëm unë, por edhe jotë motër, Kristina. Mirë, po, asaj vinte rëndë që të përzijë në këtë punë, se helbete, kryetare, edhe njerëzit për lafe e kanë gojnë. O, kërshkova. Faleminderit. Të shti, ju vajzën e njeni, edhe djali e një vajzën. Bile, bile, është ajo që kur ishte e vogël juve thoshit se lem në këtë vajzë pa e marrë për djalin tonë. Ajo. Por blerëtën e ke fjallën? Pikë si gërën. Tashti për e bukur, nuk e ka shoqen. Për e ndershme, e fudorën zjaruani për te. Po i ka qëndruar themi unë bikoka sa jor vla. Shkollën e mesme kam baruar, atë të lartë për e vazhdo në këtu,
Institutin e Fizikulturës. Me korespondencë, kushtu po e merate? Po lojtare komtare se është, Dinamo e Përpin. E kanë kërkuar dhe herë tjera ta, mirë po nuk e ka ledhe rethi. Të shti, shtu do të me izi uan juve, unë ka që kishë rao, ne kene ju të shti. Nuk di se qëfar them, na erdi si e papritur. Vajza është shumë e mirë. Themi u është zot një burë, po djali është ai që vendosë. Me thënë të drejtën, edhe mua më pëlqen që nëse djali tjetë nga anë tonë. Jo për ndonjë gjë, po është ndryshe kur e një. Me gjitha të, edhe unë mendoj që duhet pësim djali njërë më parë. Apo jo? A, po kjo dhezë, në fundi djali ishe e gjithë do martohet, po... Si do qoftë, ju e dini se si janë qupat. Nja si qelë që po thuj, së njitet me. Prandaj, si do gjithë vekë i muha betë, ube, sube, të mbete këtu me disë nesë se... U, që është ajo fjalë, për djalin dhe për vajzën, 100 veta futen. Betëm një e me. E po, te lallit nuk do t'ja japim dhe. Djalë që se do t'a stopi. Mishterini, shkëdoan si e. Mirë, mirë, mirë. E me di, ureve. Pak, baba. Ashtu. Në silë pak djalë. Po. Se, për ty po lafos është imë. U rritë të ashti, u bërë gogja vajzë. E gjora vita, së rritë që të shikon dhe ka i të rritë. Ky e di se që ka e gjurë njëra mësë të bëri kaqë. Pa skaqë, skaqë, ja të ashti erë i koha që të gëzosh babanë, se ka mendua për të mirë të tënë. Ti djali në një, mua nduket i mirë. Baba! Familje mirë, dale, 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 mos u shpejto për të shikoj njëherë, se Miri është gogja djali. Miri? Miri! Po ne thamë ta bizedojmë të bashkë në familje. Eluani joni është, he, si thua. Miri. Të vjeri rrë. Po skepse, bëj, po do vinga dhe kjo ditë. Rrëfsh, bëj, bëj, kur s'ma bërë fjallin dhe? A sot nuk ma prish, bëj, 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 gëzuar. Gëzuar, bëj, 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 gëzuar, bëj, bëj, gëzuar, bëj, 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 Nandi. Nandi, mere këtë lidhën dhe që Amide, këtë ek magazinat, po shpese ka përshkuan Tirana, jënë të keqen motra, vrap! Hajtë. Që ka pletra dulli? Ma vate ta blerta, te e apë gjatë gjimirit. Pa në hamuazit. Dashka. E dashka. Dhe e pret me padurim. Shoqe moj, zimi ma kushto. Këtë sa kohë që i ke rralluar vizitat e nga fshati jo. Me që punë merështë të një? Klubin Dinamo punoj. O, po, po, ju Dinamo si ku kam minat. Po, pse kështë? Po, ju keni dashur të e prish një ekipin orë, duke na marrë lojtarën më të mirën. Aha, për blerë të në thua? Po, po. Ato do të marrim ne.
Kod lodhëni. Nuk vjen ajo, jo. Edhe po të dojtë vi, nuk e lëm ne. E regullojmë edhe atë punë. E fejojmë Tiranë dhe mbyllet mire bukur këtë mohabet. Kështu si tu aty bëhet vetëm për filma. Atje i fejojnë vajzat, si pas qefi. Lerta është kala që nuk merret letër, vla. Mbas edhe merret. Nuk merret, jo. Nuk e diti se çkop ka, jo. Unë Blertën e një mirë. E kam takuar dhe kam biseduar dhe tani që është rritur është bërë sportiste të gjuar. Dhe një gjithë the me siguri. Ajo ka pranuar të fejohet. Ka pranuar të fejohet, the? Po. Gjuna që e marrë me sport. Ti bëke e stratë pa që e shur fare. Kja marrë me sport nuk kam në i pishma lëkë. Edhe stratë nuk bëj fare. Pak e abic me mduket edhe mua kjo punë, po. Pra ndaj arë të të bisedu njërë vete. Mos e thua që ajo ka pranuar të fejohet me ty? I ke rënë pikës. Ti kur unë e pata hedhur lafin. Po ajo nuk më ushtjeu bisedën. Tani si duket i që nga mbushur mendja vetë dhe ka pranuar. E si lidhen gjërat nga njerë. Lidhen vla, lidhen. Edhe ajti zgjidhesh pasaj. Unë do këtëhem pak këtu në sektorin e dytë. Edhe pak rrugë kam vetë. Pe djatë të dojkësh? Po, djatë. Po mirë. Unë të të presë? Jo, jo, mos më prit fare, vënohem shumë. Mirë. Ka shumë e ndjeka sportin këtë. Fort është dashuria, nuk e di nga t'ja filloj, bashk me të dhe lumturia, dhe me jetën do t'a mbroj. Më shikon e shtrenta ime, ti poqesh, poqesh me mua, ali maj, ali shtreta, do më t'kile ta. Cilën tënde, Miri. Sa mira ke ti, ashtë mira u bëfshin. Ja, ke edhe tjetërin që po vjen tani për të fejuar. Sot që nge në humor. A e diti se duke shumë i lezeqen për ngrysesh për të bërë shaka. Unë fjallën time e kam dhe njerë për të fejuar. Të me thënë e paske tanë. E si mos a jebja? Po ku të që ju një më kërishë të Miri? Bukur, bukur. Dhe e thua me gojën tënde. Si s'te vjen turp, maj? Turp? Nëna ime shtë
shkel, ndje i për ty një mallë të madh. Ritet pije jote në këto ditë të bardha. Sa lehtë më trokiti, u futë me zemrën time, një dashurie pasta, si prush, si sjarë. Kjo dashuri, sa tonë besonte, si thua ti, mos u gabova, dhe shpejt besova. Unë se kuptoj, qka mirim, pse më lëndoj, e dua punën, sportin dhe babën, e ndjej e thell në shpirt, dashurin në zjarë. Por do të nuk e duroj, mirim i shtrejn, kur ti pret zemrën ti me shpirtin ma lëndon. Unë do punoj, do dashuroj, prap mirin tim, të mirin tim, dhe shok të mi, sa shume du. Mos o trëm. Nuk ja vlen që të shtypesh një ish sportist pa emër. Po edhe të shtypesh nga një zootehnik pa emër, nuk ja vlen. Një me një. Po, ç'kemi? Si? Mirë fal. Për si e munduar deri këtu? Po vlerë të mbeshën. Mos të kanë dërguar për ndonjë kompromis ato Dinamos, a? Edhe kampion bote po të bëhen, këtu nuk fitojnë ato. Po arriti Dinamo të bëjë kompromis me Ilverin. Më mirë të mos prek më dobë dorë fal. Por e vesh. Mështruar, mështruar djal. Blertën e ke tek ajo, dera e tretë. Kurse zyra ime është kjo këtu. Po erdhe shpejt aty më gjen. Miru papshim. Miru papshim. Unë më barë. Ua, Miri, si je? Mirë, Blerta, ti si je? Mirë jam me punë, po ti si aqon? Mirë. Kur paske ardhur këshu? Ja tani sa po erdhe. Ky është stacioni parë. Paske filluar me stacione tani, ha? E po... Ju Tiranës të gjitha lëvizit i keni me stacione. Po. Miri. Urdhër. Nuk që nge këtyrë nga tezja? Jo, akoma. Po sigur atë ke stacion të para, po jo? Ashtu është po nga njëherë ndryshojnë stacionet. Ajë që ishte i pari bëti dytë, vëndin e tjeze një stacion tjene. Po pse gjitha ndryshime, Miri? Ti duha të kuptosh arsye. Mos vatë nuk përqen që tjetë kjo stacion e imi parë? Nuk po të marvesh, pa. Sa e radhës ke nga mluan. Kam letrën si dokument. Po cilë letër më mirë, zë po më habit. Letrën pra që më kishtë dërguar ti mua. Unë të kam dërguar letër ty? Pse bënë si kur s'di që? Unë edhe shkrimin të anjojës më thua do që se është letra jote. Volejbolistët dhe gjuar e bërë pa ma shkrimin se rregullove që se rregullove. Nuk do isha lodhur fare për ta lexuar. Po ke parti që fjallet që më shkruaj më tërhoqen? Cilat fjallë? Fjallet pra që më shkruaj ti? Ja. Miri, nuk di se që ndjeva kur Luanit dhe babajnë më thanë për ty. Duke lexuar letrën po i thosha vetes. Unë se pas kam njohër fare, Blerë. Do me thane pas ka thanë. Dhe nuk të vjen tur pas pak. Po ti nuk e miri. Si nuk qenë ka miri? Nuk e miri im. Që jam miri këtë ta faktoj me dokumentun? Pa dhe që pas ka një gjithë që unë s'po e marrë vesht? Ja, moj, të kishë arë miri me thanë, eh? Pse nuk e sole këtu? A i së është miri. Si nuk është miri.
Në që se unë nuk jam Huani dhe këtu i tatë themi kasa, atere po, që do shakara që bëndim? Unë nuk bi shakara, ju bëni me mua e me ato që ka ardhë nga Tirana. A, më vjen keq më i bi, po ty as kush nuk të detyroj, as të mi u as unë. Nuk më detyrua ty, por emri ti. Unë i kësha fjallën për miri shoferin, pra ndaj kjo fejest nuk do bëhet. Si theti maj? Për mirë prishin i për të doni. E dhe mi, prishe për duesh, po unë të një vërburë edhe si të rëfjallës. Maj, për qënë këta vazit që në nëzjerë? Jo mirë i Tiranës, jo mirë shoferi, jo më tresa, ku di unë? A ku më kalamua me të një mëndja? Baba! E po, ku shë di mëse nuk të pëlqen Tirana ti maj bi, nuk të pëlqen Dinamua. Mëse të pëlqen pjeshkës aty me stallën e lopëve dhe me ato tjera ti di veti. Kë putë qafë në dhomën tënde, e mëse hapë makët më hapët. Baba! Ska baba! Kjo punë ka marë fund një herë e mirë. Se kam këthuja asë një herë lafën e jetën timi që të këthejt ani. O i kjo, me nëzjarë bishtë tani që kur kjo punë marë me kërshie me gjitha. Pas kam vdekur akoma unë. Po këshu e kanë të rinjë të një vlaj. Marin si plak e kashtës, po ti qetëso, se po duesh ti unë shkojnë në Tiranë dhe kthej pra fjallën unë. Po, ti e di që këto punë janë me zarare, nuk duhe që të të nëzijet fajet ashtë në pegjeri. E mira e të mirave është ti darin të keqes për para, themi vlaj. Të bëjmë martes në shpet e shpet, bërë në dy javet. Nëse gjënë ti e di vetë këtë punë, po si doj që ti jetë, me ndoj edhe një të që po të temë unë. Mua këtu më ke. Një tjetër. Aha, Juan, sprave gjë. Po shiko mos ta vrash në qupore. Nuk i vret vajzat uani, orjo, mos ki me rakti. E di pse kam arru sot teju? Ma ke si lloj lajmë të mirë pa tjetër. E po kosë nuk tonë që shati nga vetja të regjim. Jo, orjo, po kam një halon që vetëm ti mund më nëmosh. A, unë të ndimoj? E. Po ti folë, uani? E di si esh puna. Më ka arru një drejtë mi kone nga Tirana dhe nuk duha që të nësijet faqja. Ka zbardh ferru aty. Ja. Para kërkon? Jo, jo që para. Peshko, peshko. Aman, uani. Më kërkosh të duhesh vetëm peshko në mëse nga. Miro ferë, po mos haro se këto punë shumë bëhen. Më jep, të jap, po së më dhe tis të japun. E, si tu atë ashi. Ta le peshko në jetë, vetësh pa nëse fare ti pëse. E, o që hapë gojnë si peshka shumë folë. Më mire edhe nusën edhe peshku në budala. Që do të më thuash? Asgjë. Asgjë? Se më thira ta? Unë thira ty, apo ti mua? Ke filluar gënjesh edhe ditën me diell. Ti ditën me diell, po mi verbon sytë mua me pasyr. Unë të zëm më pasyr me dorë. Që më kujtove ti mua? Nga dal, nga darë, se po na frikson.
Po ti, çdo këtu. Erdha vet. Mor po që erdhe vet e shoh, po çdo këtu. Erdha po t'ju pajtuar. Ti do ta pajtosh neve, ha? Ti tableta nuk ja dhash letën Xhaximirit. Si? Shiko, shiko. Po ti çe bëre? Po ma mori gjushuanin. Po ti monandi pse ave? Pa i nxori briskun. Ua. Hajde. Fani një minutë. Ha, miri. Ama o fute dhe Kristina në vale, në regull fare. Ma ndjen dhe zemra mua, biti si kjo pun. Ja dhe dhurata ime për dasme. Besoj her tjetër nuk do më thua që si e miri, e? Miri je. I miri je. Po, prap, mirim nuk je. Një ditë për para dasmës do t'ju nisë telegramin. Për gjithë shka të ruhet konspiracionit. Pa tjetër. Pa tjetër. Berta miru pafshi. Unë po iki se me siguri u anin nuk e zëvëndjet e të klubi. Ja erdha dhe unë, besoj se makina duhet jetë ngarkuar. Po t'pres. Miru pafshi. Shkoj. Jale. Shtë tha Kristina. E përfunduam. He? E përfundua. E Picasso? Sa po ju pash treve e Picasso me njërë? Po dasmë për kurela. Pas dy javësh. E tu ti lumë të dhe. Që ma bere qefi. Ajtë zuar. Zuar, duar. Mani me dhe një? Erdi makina. Duat vete me mirin dhe në qytet. Mirë. Hajtë. Jam i rupafshim. Trashgojsh. Falemderit. Kësh jetë lumë të. Falemderit. Pojtë falat gjithë andi. Falemderit. Më mërë të mendja që Blerta të avën të një proqë këtë tjilë. E, bo, Tirana të gënjen më njën. Të gënjen më njën kur nuk e kënë në rejtë. Se po të kesh topë, nuk të mërë njeri. Ajo të pakëtën për ne, mos të avën të një gjëtë tjilë. Palema për atë tjetëri. Po ti që vretë menin për atë tjetën, ure? Uha, je mori me vete me makinë kur se ti po vuën. Ja mërë se vuaj, po si ku nuk U prish dynjaje, u prish. U prish apo ndrejnja, jo nuk dihet. Për deri sa thotu ani, ajo pun ashtu është. Jo këtu ti. Në do gojzat e tu e i shkull me dorën. Dë gjodha për jo. Palere pa, në jetën kryet të tyre, zotrate. Po kjo që patë, unë e kisha patë keqë. Trashgojt pare. Faleminderit. Kështu. Kam betur kozi i takës. Edhe Feridi menusin që të paguen nga 5.000 lek. Ata i të paguen nga 1.000 lek, ata janë 34 veta, e unë them t'i vendosim tu, kryu trapezës. Kurse ata i të paguen nga 5.000 lek, ata janë 76 veta, e unë them të ringë tu nana ta. Lërgo me që përde. Kurse ata që do paguen nga 250 lek, ata janë shumë edhe... Unë them të rinë aty në kamë ata. Kurse... Ata që do paguen nga 100 lek, për vizit. Në regu, themi vlaj. Këni hajvani, thuaj. E. O, mirësardhe. Përdroni. Trashgojt. Falimderit shumë, mirësardhe. Ajë, trashgojt. Falimderit. Jëtë lumë të. Falimderit, lumë të. Trashgojt e për të njëra të ardhëshim. Kokëtën e fëmijëve tuaj. Trashgojt. Mirësardhe. Trashgojt.
kam dhe i kavali më të lirë. Igre drej, igre kërnati drej, igre të tjo për ikë. Të trashegojsh. Falinderit, Fero. Por, Kesa, pse s'po vjen? Do vinë. Po do vinë më 12 se ka ndeshje sot të femi. Po ndeshje do të ketë edhe njavën që vjen, po pa u martuar edhe 3 njerëzit. Po miro femi, po ti e di se ç'bëhet këtu tek neve kur ka ndeshje. Nandi. Mere dhe më prit para fushës sportit. Me këtë losh, me nja po me ata? Me ju pra me ju. Ura! O femi! Urdhëro! Keni një telegram. Faleminderit. Filluan të vinin edhe telegramet e urimit. Hajde, hajde, tamam si qytet u bë fëmi vllaj, ha? Hajde urdhë pish një. Jo, faleminderit. Një herë tjetër. Nuk kam kohë. Pa, hajde fillon ndeshja. Faleminderit. Vajza të trashëgohet. Vendri nuk jam unë. Miri. Vajza. Vajza më duke se ka ikur në sport. Hiqe, ma, hiqe atë se shmo dhe kripo! Aq më të pushe, me një të dhe. Ajo do të martohet në Tiran dhe do e marti në ama. Ashtu? Kam të diçka në vesh, ka arë një telegram. Një telegram. Femi, hajde. Hajde, gjo femi, dhe shisë të kemi zënë vëndë. Hajde, hajde. Hajde, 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 shio. Duan thash se e umbëm. Lere, lere. Babi. A e di se në shtëpi ka një telegram? E di. Dhe ti nuk ma është fara marak se Miri nuk do të vi. Miri? Po? Po Miri a ku është më baba? Si? Blerta moj trimresh, po i ato të puth pak. Ma bërë i qefin, të lumët. Urime Blerta, urime me gjithë zemër. Gjathe mi, unë them që dasmë të abëjmë në shpinë e kulturës. Të gjithë bashkë kështë si që jemi, shumë. Hajde, shkaj. Shtëreja
vite mi që djelin lin, nuk me laqe unë avajt e bejga vin.